Ditën e dieshme, kryeministri i vendit Edi Rama është rikthyer në Durrës për të inspektuar punimet që po kryhen në fasadat, shkallët dhe muret ashensorëve të pallateve me nivel dëmi DS1, DS2 dhe DS3, të ndarë në 9 lote dhe të financuar nga qeveria shqiptare. I shoqëruar nga kryetaria në detyrë e Bashkisë së Durrësit Emiriana Sako, kryeministri u shpreh se qeveria po bën maksimumin, duke premtuar se është e rëndësishme që viti i ri të gjejë familjet e dëmtuara në banesa të reja, duke harruar këtë hall. Deklaroi kryeministri. Ani ju dini që ne po bëjmë maksimumin. Jo ai sot do të ju po do të se koha është mbreti, nuk e shoqë bun. Do una kona vet. Rëndësishme është që përsa i përket familjeve që janë në qytet me të hallë, janë në shtëpi, ju janë në shtëpi me qa. Edhe atë shumën që ju bëni rregullimin e brendshme, ato që mund të bëni të keni. Tani na është dashur një proces i tërë, sepse ka qenë një hallë shumë e madhe me verifikime, me dokumenta, me ankimime, me riverifikime, dhe pastaj me projektet. Tani gjitha kompanitë janë në punë, kemi edhe dy lotë. Kemi edhe dy lotë, po. Që do të bëjmë, po janë 7 lotë më radhë. Për mjediset e përbashkëta, po këtë rast është punë fund, do të thonë punimesh që duhet të bëjë një mur të tërë ose një ndërhyrje masive në disa apartamente që se bën dot me atë murat. Ka qenë fasadës, edhe kjo edhe murat që kanë për të sa. Jo, që kur të fasadë mund të jetë një bari të fasadës, është ndërtuar mur. Kurse për mjediset e përbashkëta të mini gati, që ju duhet me bërë të mund filloni pjesën tuaj të tyre i parimën zoglja. Edhe rëndësi ka që vitë në ri, e keni arruar të alë.